Oi. Ó, cucu. Ó, cucu. Tchau, cabot, mare. Lione. Lione. Pse numai ină? Se dregen că n-a post medalion am din corkeli. Unde? Doliam. Mă ske prek na sana tu testo stat kuri na ina dera na tin shkol. Tu la dal specini kom prek. Kom boni mi nan cena no. A pe sa spet alva. O, po na sta nu ko kon specia po kon viti patrollani. Çka bre? Çka no se non te nan keni kthy ajeni more normal kot luftës. Po pa shoso. O që të mizë që stëmë shërë një shërë njëri, bre! Këta, këta, së të shë dhirë në pajtesë në telefonë dhe i kalëzëj. Fërë të bërë. Pasë, mërë e vitë të në të notë, telefonë a mobile, tupi njërë. Shërën! Se në mahinë? A përshë që të me thonë me menu, që ashtë të qika jenë, bravo! Ma që s'ka pasë ataj? S'ka pasë, pa kjo shërë e në mikët. A dhe në mnikë që konë kjo Bernat Kushtneri. Kure ka kry misionin, në shkum tha, t'ja vlot dhe numra këtë një këtë, arve, t'ja. Menja nërë tha një shbë. Pa, pa, pa. Gjene, me qa, uj, për Kushtnerin, qëta është gjete me folja? Lera atë Kushtnerin, për ka pe bo nëjse në që nën shbë, gjek dhe nën shbë zë qëre. Dalë, brera, pika, dalë. Prece, ka dalë, uj. Një me, po ne këma digi donin e bagen. Ma, gjek, za, më shpejt. Vesje prej e kjeci dhe taj e dira atë fort, me donim shpejt të të në. Ndë ma shpejt, përbosh. Këta, mishka, kam të shtë në dyre në djohë, ikme, ikme. Kuku. Paska hufa, kuku këm leon mërën paska ro. O, e dësha që kanë mëna leon. Qa ti e shkën kërip, qërit flajtash. Qërë të një herë. Qo, mërë kësem? Da samë s'më shijet. O, mos ota të luft është të rabisi, qka që atë bujnë? O, luft. Durdalt! Rambo! Kush jenë jo dhe qka po lëpë një vijën e partë frontit? O, na qa lypim, na lypim, stupt lypim, e mas shumë t'i qky buri jem. E ti? Shuna, qebre, gjithu ne ho e pare, ho! Jo, jo, ti po, që kërë që prej për masët po do këtë si biri bulicës. Shuna, o ne ma mërë ti po, o... U që kërëja? Bre! Që vad? Që shë argjenta? Zëndë e robë? Kush jeti? A jeti? Ja, jeti valla po vlajë gjevda, si kam një, a? Jo, jo, jo. Qa bre? Gjevdo është ti, a? Kje vla? Ka dal, ka dal. Qka një plak mërë kështu? Argent? Qka një plak kështu? Se din kështu në i na onë... O, vla! Në ka plak lufta. Valla, ju pas ka plak tuta. A, që zë jesë ropë, se pas ka leon shaj. Po, valla, pas që ashtu am. Falimin diri ta felinqe. Komandant, pas jenë tiranti, a? Ma, qesh, isha në aty për, dhe i vam me luftu. Po, dhe se vishko edhe ashtu i blejt dhe tesha që aty për rambuji. Lufte madhe për shkën, a? Apo më luftani një me? A, ti pa të luftu ka gjë, apo këti morë meritat, a? Shë janë meritat, Gjek? Shëqet fakultetit, Robë. Ani, shëqet fakultetit, hajtë se pedi se za vendës ministri nuk e ka kry fakultetin, mas pari që a e më konë shëqet fakultetit, a ti kime po? Kime po? Vëcët klima, ti e kime po që? Komanda, o me por shfa lufte për bëja, o si përshar mikën që po hengë nej, pas për gjuj dhe fishek nëjrë. Ata pja fillojnë nga natimet, e one pas për shkaj, pat më shrif në në pat ligjona, pjo marë ejrë që ty, o, po kënjosh. Një, kërk, zë ti e njëse. Shkaj një vesh mërë kështu, që rezuje në robë si Esmeralda. Falim e njëri. Gjëre gjëvotin si si a i randuja. Argjend? Hala e ki pan tëllë që i ki vjetë në pazar të rlaunit, a? E, më shëllë e se talë që i murgin. Ti? Po shë mërë kje që vesh për marrë, si aja sneki. Djoll, e të këthëna dy që në shumunit të kam. Heq, që të këni me nejtë? Heq, e mërë e zëtë që pëtë lutë na i sholla pështaj.
Inshallah, më rezat pështej, edhe si të kryhet lufta, se o në dëllaveret e di, o, që pas ta me bë pare. Kom janë njësi jetës prej kur të hikë fëri. Që shënë ata? O, këni me kjo kjo ljëp, kjo... O, mos e dëtni, se më keni mu, si me konë vetë. O, që, po mdo këtë hongra, unë një pjomë, se gjithë e hoj para, o... Haj pjagusën mamina, qysh si u vjen mare të poshtrit, qëta shune që unë atë, shkoj i pështym ftyr të poshtrit. Budalica njëherë, një qafu, qëve, mërë mësë janë të eloja këllëvdjoti, ha? Në me ka herë me nëjë thamë, që butë, mësë është mëre ondrë në i kujna, në i vëshina pjesë e ondrës? Le bregë, që pa falë palit, që pa flet palit! Që mësë ke pija se farë, dohon e të, e përshëve miren këku, e gjithë. Ej, o vlo. Ku shumë rëgjë? A, roba. Qo bu pasha fa, rob, qu bre? Po e rob, qu bre? Qo bu bre, Gjek, ku Gjek? Se që faro, Andre, kom po zemra jam e kishë u këthim kot luftës, e ma ndej mu më roki plume, e... Ku? Qo bu? As pas na po ndër, Gjek, a? Ku bom bre na i sen, Gjek? Ba na na i sen, qo na në shpe pëdu, Gjek, në shpe. Hajde një mas mije. Ha? Qëna, qëna, hajde një mas mije. Frit, qëna mas mije. Hajde një mas mije. O, kok në hapi, o, që ta të mujnë më mërëgë, snajper. Kodë, Gjek. Mbrojëm, Gjek. Dhe me kom, a i ty për ma përpora në rjeqën e saj, a ja të duri kesh pas posëm pas me vjetë shtetin. O, kuku, qyqjane. Kuku. Qa kjo i gjegjë? O, me gjigje në gypi, ku pa t'il skupi. Pa, a i qepin ajo bira në mes banjës. Jumërja, ku më shilë, dhe se qëtash kur kërsosin gjomat e t'na me rrujin. Ha, për që t'o e fojnë t'mor t'puse, a? Hajt për cikë, hajt dhe qatë e te kapi gjiki këqyrë me speshe na i këmë në animë. Kap më i thërë u s'jelë se. Pa mi e kini me. Shih, për pas t'a do më telefonin. Bre. O, s'po më e më rrim. Pa, bre, ajrë është, hajt, hajt. Bëma që telefoni mërë që të pak, ha? Jo, vëlla, se jam ljodhë në shkollë të majtë distanë. Ta u dhejë që shkollën ty, se ty bënd ka vëja e shkollë, mësoj vim për pëstën. Që, në ditë së të këtë i pa shkollë, me kom pësa i zëtën për ti. Që, në genia i kësoj shpi e pa pun. Kusha bre? O, që në një zrasojë? Pa kësh jetë bre? Haj, drob, haj, ku shjetë e ka? Morë me gjithë të torë, se vetë më rëndër. Me roba, ne? Edhe ma mirë me më shosë e robë, më më thonë. Po, ku shdresë që një ti? U, për lëshin dresë një të honde, pa që li më rëndë dhere? Ha? U, që e ka ly për atje, hadë që të hajde? A të cilëm shefa? Kishe që t'u bravrasen atë dit?
E ku njëmë kjo sur? O, ku pa ti, la mëre? O, lonu, lonu. E u loshin që nëmë zë jora për rranca. Rranca, vore. O, o, uji, e kalëshu gype. Kësh për të vyë, miq? Po më vyë gjevoti. Gjevoti. Gje ma mi e shkon me posta mi. Jo gjevat, po gjevë. Se tro për njës i smetën tonë. Dhe në me të rejtë gypa? Gypa, e lypa, valoj, mirë kise e lypa dhe e gjitha. Po, ma si më rranjë. E unë s'kom ka shkoj, s'kom vend, pa shkoj e postena që t'jen që t'hatnikin e gotë. E ju, dhe në më një përpohën poshim, shtyrë më ndorë për rranjëta. Dhe në më një... O, miq, o, hajte preni më mrima që telefon se s'më po më e mri. Po që ty be kujtë hojnë këtë shpisja shë. O telefon, a vetë më ka? Kam dalë pajtës, mos përte, folë si njëri. So, a ka me në më nëjë sielë si? Nëjëse. Allë, policia, e kam një rastur gjenë. Qa nevoje? Nevoje, pës me hiti ben, po më majkën. A, për që a kom thyrë? O, sa ka në më nëjë sielë si bre? Pali me nërë. Po e qikon, hajte mërët, bet më një shërbet qikon. Dhe amës doshte me qo dhe deti ty. Ba, a po shkojnë anë deti, ha? Lo, hinë mërë të jatë mërëna. Lujat, lujen nge i më verë. Deti të leka. Që? Allë? Uj sielë si? O, e kam një rastur gjantë, a i një lukë. O, shë që? Për vëlla edhe unë e ka pak. Për t'i vese jëm që me sabaj këm shti do bukë, si bukë që ja ka ma bubës, si në ruba. E te madh një bukë e te dojtë, se thashe lo ma vëllë e të hëllëj i nëzirë dë lëku ma pisoj. Thashti kë që ja ka zëjtin, po që farë të rës zëjtinis këshin pas lonë, si me pina i kësh. E te mora do t'lynë bëllicave, që asin oma që pe merë që pe lynë, kom për amatis edhe kom për shëmja vizlue. Dhe ti kuqa, o pët mira u bënë. O, bënë ti bje që thënë, o zët, ami dy guje ti ho. Ta nashe edhe balis pja kona, përsa i ka go për pëzdë vetë. Jekshtë me menë mu, unë ka go, edhe që thënë adin genisha në veti. Ka dalë, ka dalë, qa ki? A, qa këmë thyrë. O, gypi ku pa tijë, s'ka që përthy. O, jëmë t'ja moj që të dje se me bo me shuna merë kejtë shpinë ma zihin ka u qa ta nëtë vjera jem. O, e kam një vjep. O, a jështë tyët me të reja. A besën që e ka kopë që ta shri pubertete në vend klimoksi. Se hje në vetë në reqe, a i donat i kam që që të, treple, neple dhe... O, ku mërdi, vatre. Ue, që që gjeta. Gjeka ta marë që të poltë. Pe marë mërë, e? Ka jenë ka në gjëmë bre gjek? Ue, këshëni, mos po qëllët na i këna jo dera me në këty të shpija. Dyrë të shpi si kom shëllë, edhe lupën e kom shu. O, me po, gjek, që shpohan lupa, si arë gjeta me shavinat. O, gjë. Argen, që kimoj? Në imë ndë këfolja une! Nuk folja une! Jo nëna jam fulli! Jo, po që tash asë një dhe, që tash fulli nëna jam? Po babë, po e kam një ndjen! Stej, dorët nëll! Po shë fullure? O dhe si zajnë gjafshëm që gë? Ha? Mos falë ti, se të shtinë ka qartë pulla vetën ti! Mërë, jësë po mërë zhivesh? Kësh jeni ju edhe ka përshkoni? A e dini që propa, ma tona tje janë fërësat paramilitore, Arkansase. Argjenda? Argjenda! Argjenda! Gjitë, kësh jënë këta? Në ndy Argjenda. Gjek vlau, kur që jënë këta? Jë, lëshën e pasyurën. Të dhe në pasyurën, mëne? Qëta që jeni t'ju e mojtë?
Na jem dy. Dy na kena uthtun ko. Qësh mi kalzo, mare kësa ujse kjetër laf të krejt. Qëfar kuhe? Qka kuha? Koha bëllë mirë të ka. Edhe na jem të fitu. Që që na boni ajë migja jëtë? Ta që ishim konë të nejtë në shpetu bo të qefë. Po qefë, hë qefë që ishe bo midja jam, ja pa që ke të kërë. Shkëve i prekshe stu, sa të të nga ke këpin këtë ljuftës. Për shpetë si. Për shpetë gjemë. Se më e porëzët e? Për disiplinë. Aha, se u më dëkshë porëzët dy arzë. Zë nda. Oh, no, dy arzë dhe falohaj. Dobre. O, bab! U shel dera! Po dera! Dera! Hajde, hajde, hajde! Mojnë, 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 mojnë! Stok, bre, ta shqe kina me... Ue! Qyre që atje dera, hajde! Ho! Hajde përshkojnë shpi! Ngale! Hajde, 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 hajde! Kape, kape, edhe to të morë me veti! Ku morë me veti? Edhe një bagit për do me mashti shpi a mongi! Jo, e rabi, e rabi! O, jo, bre, veslasht e marë, t'jam saj fërët mas luftës që shësh me bupore, doje të këtë i mamë... Jo, Gjek, mas që t'bagit e asë... Gëm po vjen, gëm po vjen. Ape, s'posh. A niva, s'niva, veç, se gjykota speciale që ashtu lije ljëpën, a mërëve? O, bëjëm! Pre, hëtë s'mo! Hajde, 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 hajde! Se, se mas për dhe zë këj, këj në ndreshit? Gjekë, erdo më shpeqe! A që shpeqe, pa ka dhe mëse në këtë i pash në ma, vëna ma herët a ma! Ku jo i shala atë e kërëm kone trash? Ja, ja, shpeko për këtë përshen jashtë e pas. Yes! Vat! Ku? Ka bërë? Se për që vat, mësër dhe të tjenë në kartonin vishë më rajt. Për shpijin më manshu, ha? Ja, të smër e plak i në zimë, se shpirtin fët na e kipru. Qërë një anë kishe e unesë me shku ma shpejt, a u këthym 20 vjetë për mas. Hajt! Hajt, et! Hajt, që vat, hajt, se... Ki më mlyp e s'ki më mzit. Pa, be. Dhe ta këshyrna, se ta pijet e turkit, bo pa i të unika jo. Hajt, hajt, plak, hajt, këshyrë në shtopi bo fmit për veti, as fmit s'këtojnë a vjen me lyp zgjidje. Të njipi, ej, të njip. Kukur, Gjek, o Gjek, po mdo këtë që tha diçka tapia, të kam, one, tapia. O, e di, heç po ti robi poshtë abene, se bo pa jemi ka od njatë 200 nektar male, i pas kalon tapia të këpaj. Qa be, që shtë rapërdojnë njërin, o, mis, o, mis, o, mis, o, mis, o, mis, o, Ku me për alla gjind? Mra pa mre ke. Palla gjind? Për na vinë mre dy allat na i ka. Qëpar kriti? E që këke bashtrep? Po, alla blik bashtrep. Qëre, ngëm, unë jem t'ju shku, po për ta e për i kshil. Shonë se po është që t'vje martohu. Edhe zinë një banis, kësi mas ljufte, ha? Qaj, qasht, i prit, edhe mëst haraj. Po di sa interesant keq atë lufta, as di pësës nëjtëm se shumë adrenalinë. Po, ma atë për gjushgjushin si me konë varzun. Ko. Mare, a kom deka, a kom ordhen në gjeneta. Ku që shkoka të? O, Arzin, mutra, hajtë, hajtë shka bimin së pëton në avles, ti ndrej shpejt e shpejt, e ti shti me lo. Hajtë, mutra. Në së pëton e mëri? Në së pëton e mëri? O, Arzin, në shpajt mëri? Kush jeti, më falë? Arzin, mutra, pësë jëmë lëdhë, jëmë këput, qëllë jëmë bo. Ka që përthuj të sevin ku patil, hajtë më të rame shkën së pëtonë. Shë, qenë me këtë mësteqe? Që shkë ke bo, nësi si me kone i molit zi, se jasi që shetë shëndjavë këtë njerë para lupte. Hajtë më të rame, hajtë shkë mere pri bërë në kiqa të mas, dhere e rruj mësteqet. Hajtë shkë përmi në vlokat, më të rame ashtë pejtë. Hajtë, gëtë. O, Jarqin! Bre... Hasë më shko së pëtone? Në shpajzë, mori?
Qaki, mërja, ke i për dritore të ka përzirë anisja, qaki! Argjen, qu e vlo? Qu? U qka u bu, bre, u ha... U më dojë këtë në kanë të rëmhas në granas. E kom pa një ndër kishë herë gjeke me familje, e thëshen, e na këthy në kohë, e na këthy në kohë. Po shku se pas me pështu, valaj. Gëdhëllë. Ku jonë ata? Po, ndër ke ëva ndamë, a merë veshti. Ndër bile u bëjë këni farë si dere, diqysh me huj, ata u rasën që aty e shku ndika. E kësha ditë që tane me shku si në gjallin, nështë ta di kur ishë bon fellum. Haj, po përnon, haj jam. Qka jonë mëre këtë tesha? Po ku ajo argjinda, mi ka ndru e ka shku në vend temen. Edhe feshin, luftat lenë pasuja qetash. Jesë qu se ka këtë ranu. Qu! Kuku nona, jeme që pas nga mejta. Ma mirë thisha skëtir, në fund të oqeonit, ku në tëjnë në njollat. Qa mëre këtë tekst, ikë, më ka mizar për i pene i shfoqës. A pret, a pret! Me fillimin e shtinës së pranverës, fëllënzat fillojnë fluturimthi për të kërkuar ngrohtësin e kësaj stine të bukur. Ikusisht fëllënzë mund të fluturon. Pajtisa la hile që apatën fmit prom të natën të kojt met në i kanë qita, a jo ka mollujnë atë hamdia, që apatën? Ju e nëmë bë, bali a lëpë ke me shkun deti. Nash kështë amë se e bali deti, kështë amë se e? Ja, u, kështë ja kam su. Po mdo këtë jam ka të shoj, pëjtis. Ba dhe, djolli nonës djeti. Jo, ma më këtu, djeti ma i mirë i vend. Ljep me shkon djeti, djolli nonës. Po dhe, se ta heqen e umë në zolli. E masa nena e nëzirë bastonin pëj zolli e hanë. E masi që ta hanë, e në lovësh e kërder pëj ujet, unë se ujet të në të. E ti hem pat legionit a rrash. E bukës dërzhovës këne shlaqë. Se aj shkuma e detit, a ke po që është diqysh si se e paq të hek zhugën, valet, djoli e. Ti me shku detit, djoli e. A ne kështë s'pedi kësh jam sëj. Ti po kësh, kam u shkry. Joj, non, jone. Për zare ka pon që të aj podat, që dëjnë mi gemoth minaj, non, me të. A ti be balia ka që vëcëm, a besen që ngjyrat nuk e den shqip anglisht i den. Ngjyrës të zezë një ditë thejkë është varëce. Ej, nëmë, të djefër të gjëlltine ke bo. Bile ham djau që tha që komere nëna. Thash, liham të se nështë ta ka po në jonër. Thash, në jonër më ka po mu. Më ka po mu të shku në Washington se asistentit e mojtat për të kollin, për grupin negociatër. Për të kollin, për grupin. Për të. Aj, fajtis. O shë zotin të nga jarëm shtin me kje shpit keçtit. Mu vala zemër të më po në ndër. Edhe jom të u bo me rakë se shumë kesë kom po në ndër. Kom po atë veshëm bardhe. Bardhe është te për kesë. Ki kujdes, se sështë mirë heqë. E diqysh ishe bo e amel si këkër shëqeri. A mu qysh ma kona, shëqerin pluhon shumë. U deshtë me t'i grushta, tlake, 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 me t'y me t'bo copa copa për me t'hone. E, onrat, bile që aty nëmra je vjerat për shprozni. A diqka, po në alë është bëllë, iq asë një fjallë se t'u i t'api që t'kofera? Nga këtu lindi, faktikisht edhe kënga fërfëlloj fëllënzanuj, sepse një fëllënz e cila nuk fërfëllo nuk. Ajno, kështë të fëllëza bërë që përmën që kënë njën të vilizërej? Ha? Aj, zotë, ja, i rebo. Zotë, shpajtis, zotë. Tiu, tiu. A, fëllënza? Aj, fëllënz, aj, fëllënz, fëllënz, e mollë, taj ke posë. Përbedi e i nol, o i nol, o që më ka kujtu e i nol. Bo, bashkë ke si flonë, zajnë zike ka dhejtë e i nol. O, u këpëqme të hungër, unë me djamë mi gjallorve, o, u shkrizme e nol. E ka, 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 e ki, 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 e ha, e kesh, o, u patëm dhejtë të hungër. A besën një dit e i nol se për nolë, zja gruja vlovi që është të kesh e i nol. E pa delë kofën jam vëli, e që po të mbotu kesh, e ka, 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 e ki, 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 e sa për nolë. Pajtisa, po nalësh, posh një zot, apo nalësh?
Se matë mi qite? Bëllë mu i mo, pa shazotin ti definitivisht të tranon njerin. Bëllë mu se ma ki lodh me nërmethone dhe... Qërë njere? Me këto ligjerata fshatareski aty. Se në nëzja, se për nëzja. Ma lodhë, të dhe se më shkesh të kalzu që shire atë kanë të njerë. Ajno! Angëve qita ajno! Kondë dhe shëhide, no. Ngëve shtë forse të kondë dhe shëhide. Dhe patëm shku një herë dhe e me najtë, se shke kje djali së rrët pikë, shke kje ushtor. E u konshirati një herë, se ka la vlakë, më gjatë shmi krejt me për cilë. E atë shkëndë dhe shëhide, tha, për shke dhe pesit i milim, dhe e di për një dy krelona me duqa. E atë shkëj aja me sit milim, e one me qikat mi zina kom të bëgnë, e patëm bë oka para qirirë, se rrëshqmi me dhe kese që i beke baba gjafer, të banoneve. E atë shkëndë aja dhe shëhide, no, e të merë milim, e të dzët, se se Po të kesh, e ka ka ka, e kiki kiti u përzi mili me bërë, se i bërë mili e bërë bërë, e t'ju përzi e zmike me do, e qava të po të kesh, e ka ka ka, e kiki kiti, a përso një dëtë në dejtë, soj në aron men, e t'na në shu gozi, o ku ku qava të po të kesh, ma zi molle a zëtë në dejtë. Pajtis, po është zotin a kipina i sen? Po është zotin a kipina i sana që a kiti, definitivisht njerit me t'ja qëtë. Po është zotin i njeri me bo mu apet me ty e mës mu trenu, normal nuk është. Qërë njerë, një kafi së mle me pira atë. Ka pe Allah hile mësë më bë nervoz me kësi mu apet e koti. E të valojnë se t'i bekime po, që i ka ma bënë bajat si atë bukë të eshjit të përmedit të një hirshet. Që... E shëti valon se pa ta këtuj ty be ta këm lëmë honde. Që me bo më tash në vetë? Që me bo, që me bo e du me zemër. Në dashni e ka veç një emër. O që me bo, që me bo, o i shtoq një. Do që një. Po shkaj në bibliotekë. Për i me ku për shkanë. Se po kesh? Abe, ja për di qisht atë në te libre, se te me kivi pizza që... Po me kje buho? Tu më falë shë buho? Ha, ngre fërën. Pa shpa bibliotekën e ku të ledzojnë e libra me mon libri në qofë. Në s'po shpa mirë, shkjo. E ku për shkanë bre po? Për shkaj... Për shkaj... Dë suj za mi blesë se si më ka shah mirë. Aji, këshyrëm, që më këtë e këtë e ku përshkën, tek përshkën, që përshkën, bo, përshkën, që përshkën, që përshkën. Po, prese, po më vjen berëm, bre, bo, me thonë. Ja, ja, thuja, thuja, ha. Dë pore, bre, bo, për më vrinë e fora, jo dojë. Pore? Burrën përshkën kje, pëzbjallu i burrë të në pësko. Ha, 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 ha. Në të me bo, në të me bo, o i shoqni, so pa të vynte? Vëtëmi euro, bo. Vëtëmi? Shef, vëtëmi euro, shko merin bank. Që shë gorët kë, aj banka s'mi japi në bo, se s'kam që shë javë këthej. Dhe dhe, po pro, se mi morë kështë me ka mota 30 vjetë, dush mi aftë thuj, dej sa të bërë si hurë me e rëtë. A kështë me vjo, 10 vjetë shtinë bërë kështë aty edhe, ma heso pëki. Dhe vjetë bërë më këna? Ja për bërë se na se kemë dërën familjarësht nësë. Ju. Ani dani, haj që bërë bërë dhe vlovi. Po, në e këmë gohë ka dojtë, që shkesh, e. Pa shka pa të vyjën atë pore, dhe të mija. O, bobe, adi që jo bo pandemija, ti bëje me thëmija, pa lo bile balia, o, bobi ka roshë, shirli të kesh me trëpë, se su lohes, e thashe, bo, të bëj një buzetë. Që, di, o, bobe, që krejtë këni qemis, pa mollë iniciative, në, ne, e di që këta dirë krejtë di biduza i kije. Bo, që ti qesë mollë, su aki numën e gjithë. E, përshë, kartit bankës nuk i e, o, sa do shta mi t'i cisim. E, dolle, njost. A, si kartile që pëta vjetë në narope që pëblinë në lajnë, a? Ja, si unë e s'këm. Sa që përnë letër njëftem, s'këm t'i bendita jam e shkrumë në këmun që jam gjo? Unë, dolle,
gjithë. So... So thevet mija? Ani? Ngëm. Bëzim të në bëni. Thërre ta mjeshtërt, ama më zdinja të tash me... Cepri atë i mjo po këtë këj shija të mja vëshusy. Bazem të më ljumë thuj. A më revesh. Edhe tonë më ljumë eren. Hoj. Faliminar, bo faliminar. Se faliminar, bo faliminar shumë. E, kada kadal? Qka the di diqka roba, porzit roba, diqka se më harë që am the? O be, bo pëse o mërshit e guja. Më si bërtit o bo për i me se... Më shiti guja, qeni të me nohë, bo për ti shpejt e shpejt, fali me nera, bo për që. Sës, pëmërsh. Oj, nohë, yeah. Thiri boba për dë më habete. Qa po në shpirt? Qa bo, asma të me dojtë t'ja? Ta dhe shtë rohë, bëllë shtë të vishpa? Bëllë, bëllë që të, hajde! Qek zëmër që a bua, këm bu na i sen kes, na i gabe ma? Se të përkop është me shqit par pajtje se po fa me dhe. Këmë së më kap, qek nervat mi prishin. Vemë së më kap me të serë të maluj të lujen me dhe mek, si të në shrum, adi si fen, që fes të adi rabia për hargjel, adi në kartel, a bon ka, adi di shka, adi që me në keqe. O, kap edhe qitë kartel, thërë për rëzit këpëtë. Këtë, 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 Shpe papare, adin, kuplomi. Jes, kome bli sanë, tisha, gjithka kome bli. Pande, pande, pandemi, shumë martesa i kira hatuti, e shumë fmi i kim shen shpi, neve shpirti në kinzi. E shkollu që atja Allah Hila, i mujti normal? Kadal, me kadal, qka kije? Ha, dive one jem knom, qa? Kjo hajrush nuk ish normal, krejt kish lujt, para me notën rrugën, unë altë edhe i kësir ke kire ca orë po shkojnë. Ani, Paskal, që mu steqet, ko ke boj alë si mu kanë zënë që teknikës. Krejt mërë budal ish botën rrugën, e që shë ki emrin, e që shë ki emrin, ma zi se amdia ish botë të pojka. Zhëve zi ku amdia? Qësh me i kusha, vetë fëjshë e kumë rritë. E, e, one pësë murgën kanë se kumë rrita, veç në këftë kënë në i qenë në zënë në vitëve. Qa komëre, na për zënën, kjo për stenën, na falë për hutin, kjo për bikini. Ka, qërë mëre, qëfar kuhine, ha, o, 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 qërë, ja, vësësh, Se regal, valohi, as rrugëve nuk ka që se shbija, a? Në vazhën, a i te? Se pëm thu ti qik mu hol, ha? One, pës robës edhe gjikit kanë kënë se një gjë, edhe hiq, hiq bre, hiq nuk e një gjë, bash, kërka. Mirë dita se kini qenë durë. Hande a ju po profesora? A, profesor jo, po njeri i reve. Njeri i reve, Cloud Man. He, a për kësush edhe të gjithë filmin Netflix filma 24, a? Me, a ju kini këtë kongën bre, da dësh, da din të këcina pakës me në shumë, a? Jo, na nuk këqyrim televizor. Uej, a? A qërja mërë të vëllizorin qërja, qërja që shë dëpsu në ashta që s'pe shëni që ata dëpsu këja. Ko që një e fe? Ja, Halaqin, ja atje, atje e lutëm. Oj, ka ka daldin mrena, jo mrena, jo për jash në njën. Ani, ani, unë shkoj edhe mrena, vish qërë që bashk krejt më ka halakot borkën që ajo pitja shplume, ta dish? Nje bre, pitja e shplume pizë, gjasht pizza i ka hungër para me nërë. Shumir, halaqin, dhe shumir, sepse haja të, haja, ushqimi të rritë, shumir, bravo, vazhdani. Heo di. A po do këtë bre që diçka nuk është në regull me që të halën gjenda? Po, shumë vajzë impulsivë, interesante, i uroj udhëtim të këndshëm. Hajrë shë dashër dëshër një jastak?
Qa keni mërë te edhe t'ja keni njës me më tukët? Një me t'ju tukë qa më folë që shto si kur intervisat e aty në kanktarve që flasin me demek me kulturë. E, moj blik, po shtroj për me folë me edukatët se tash jam stewardess. Edhe që shto je vesha? E, po, po, se kam uftim Prishtin min hen Prishtin. Edhe mu mërë e kam pas me më thirë më punë fësë kë? Pse mërë e se më kanë thirë? Po vinë të morën, ti dosh me shku vetë mërë e? Po shkoj, veç nëse mlojnë i vesh teshat e policisë, se që ato të ushtëris me ngjyrë të pishave e të barit, po mdo këtë vetja si kur me shku më punë me o barë. Më bli, që mërë që në tërë? Që? Po mendoj, që u shiko kështë të dera? Po mendoj, ma ta në derës? A, së mërë shko qëllë vetë, ashtë ti e në shorbem të njerëzve, se ti e stewardess. E vërtet. Haj, Rosh. A po do këtë që ti shka nuk është në regullë në qëtë shpi? A që ta është e kuptuva? Jo, që ta është... Pe kuptoj, po s'pe di qka? Që t'kallëzo, Jon, shpia është e marume mbi vore. Mbi vore është e marume shpia, Jon, a? A se ke dita? Jo, kuku, o kuku nani. Hajrush, hajde se për thrasim. E, nana. E, si e ke emrin ti? Grenelina. Grenelina? Oh, përshëndetje Grenelina, unë jam Trampiano. E kujna jeti? Arbenit. E cilë të Arben, Arbenit? E cilë të Arben, qaj që nejse. Hajrush, hajde mo! Ej, Hajrush, hajde. Hajde shkonin shkollë dhe mësoni si duhet, a? Mësë mësoni aty që keni pejardin për majmunit edhe të bëni majmunlache në shkollë. Ti zhgala vetë një banga duke shkuar dhe emine Melindes, Tajnes, Adrian Mërinis e tjere. Hajde, hajde, hajde. Po keni mos të gjeni bre? O, këto e kanë ndru me kompira, bre, ton këto! Thuot to, ton këto, thuot ton këto, zotri Sjardesi! Po me gjitha të falim derit shumë! E mësua goti! Dreshi, me të rënës kohës! Kë keni jashtin? Leve, që po konë për këpë të hapolla, a i ashtë është i rënën dy jetë. Bile, ku ke po gabime i permisër? Shek, ku ke po gabime? Unë me unë nuk me di që akum hongër djekë, dhëtë, ku ke po gabime? Pa, di që këtu mbe në krytemi në konkret bëk, bëk, shprazë ta. I përmisër gabime të 20 vjetë. Hish. E një me që ka këmë bo mas lufte, Hajin? Me ty ja, të papa. Pa thuk, dhe sa gjenda? A jë, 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 mërë, jë, në Gjermëni. Ah, s'pas ta më kënau në Gjermëni, ufa! Vëlla, ki më kënau që më bërgë. Qënës? Shekë që është këqyrë, më bërgë ki më kënau që, që është a bërë? Gjeko e bë një grabitje të modhe në Deutsche Bank, dhe, edhe të thëtë, pra nëje të fojin se unë e të paguje dhe të nëziri për burgët. Po nuk e bën ato gjiku, se me qatë përre, ja bli robës një përshi, ati je halon bërgë. Me det, haja, mre gjek, bre. Pa lohi, ma i pështër, se gjiku në zdija koa, i ploqshin sytë, në pizdo dhe nërshme, hunde. Shrek, qëre ku ma kalu në argjin të një dorë të hecë. A repedojnë për gjyst. Po, ma repedojnë për gjyst. Nga më robë. Jo, bre, jo, dhe kur të thom një ere, jo, më smute. Mestra, shkojmë komune, shkurërzuhëm edhe e qëllëm që atë fartirë me në mërë tënë. Edhe tani masanej, që ty në polëve të Amerikamës që kam pru, biletë e morëm në i prekë që aty përfshijëm edhe na familjarë në i rrugë, në i milion që aty me të shtru. Këtu e në ngëci. A po? Po dhe po, po. Bravo, ta o, biznesin unë e ty, bravo, t'lumë. O, ty s'të besot, ani që që alip, shkurër zem. A, që e di unë e ku e kiti. A, që ka jeti. O, jë, jë, sheshme, o, t'ja pet jem e mu. Kjo është kështë, që shithojnë, s'bëlljes.
E ku kono ma janë? E ku kono lem se kisha pas as gru, as pës? A jo, as? Kisha pas grua? E që tash edhe ma heq! Heq ki gru! Heq! U t'ja, mërvesh, nuk bën, se tani kur te fitojnë për jeftin, pishtyn e porëve të Amerikanë që i nxerën dhe, tani thujnë, qërë, qërë, Zavendës ministri, ja pas ka që e shvime në grus dretë, zbën me ti. A jo? Ani shumë mirë, ma si zbëp, së pëm lënë muonash, gjena i shok zemreme. A me shuk, me kushëri, me të zesh, me qa kam krej, dhe kam plet, ja pëm qelë firmat, bizneset, ne mërë ty në për bizneset e mija. Mas bën e rovë, se tani pi morën, s'jem i knasht diçka me ta, s'jem në qërkëllim, po mungojnë dhe në lëkime, se... I argjën pare diçka si palidhje... Në diçka si palidhje jo, po t'ju ble rengja shfalerkave, ti jo nësë mikë kur që jetë. Po po, shfalerkave, t'ju blejnë rengja. Kësh tha ty e janë i nosh, në t'ju blefshim se... Kësë kur i dhe i ropë, hajë zëta shto shto zëbidi i në rejtjet fëkar Allah këtër... Hajë të bëllire të knoshin pak, qëtash hajë të së bënohë. Qështë të ngëm? Hiq, hiq! Ja mërvesh mëre heq, kur thom edhe mos mu tek 100 erë, kur thom një erë jo, u kry që t'ja pikën. Qush bre, une nuk e di qa po t'vim pare, bol kemi pare, për që tu nga ka ndole ato pare bilit gjysën e ma shumë i kësha heko gjek. Oh. Ta shas, po del bol që 20 vjetë e kish kry shtetin, bashk ma ta shok të to, e ki lion si pondën, ta shpo dëjsh edhe qëto pak pare të Amerikës, mi marë, mi shkry, mi au marë ajkën aty e me lonë najnaj cent aty. Jo edhe pik, shtetit leja. Po, a? Po. Shtetit, a? E unë i kahit keshëne, ishti shteti jemëne. Mure, bolë pare kemi a i të ranu që a ki, mure. Leja, mure, diçka lej shtetit, shtetit du është mi a lonë. Na nuk kemi nevoj. Jo, unë e di që ti në s'ki nevoj, voj, voj, voj. Që? Me po paranoj, noj, në s'ki nevoj, voj, voj. Që? Shumë shtem me keshë në sajtë. Roroba, qashtë roba. Rob, më ngëm, nësër shkëm këmun të e bukëria, e bëjmë shkërëzimin të aqili firme në mënton në do krykje puna, mërë. Vesh? Eri me kam bjekon në minkjer të rjushë. Qek, mora, mërë, vesh, kur thom jo dhe lemra atë dhe mos mu tek një qinere. Që shmërës pëtë vjen mare, nuk kemi nevoj mare për pare. A i migja jytë, ato tapia 200 hektar malë që i ka ka ti marë nër vetit, ti këqyr me bo biznes me kon me grunë tonde, me mu. Jo dhe pik, qaq, mos e diskutar. Që? Që ju ka hopë goja robës kështë, a? Qysh? Qërta? Qysh qashtë? Këgja t'u paska qilë që roba, roba? Lo? A je di a t'kan të redhe më bërgë? Qka ki, qka je urtu kështë? A je ti qaj vlohu i em gjiku, që veç me bëmet këqyru shdram, t'ja a ishe synin ngrështë? Ja, ja! Qysh më rebelje me ta këthy gruja fjollën kështë? Për ku ke po mërë ti a këthen burit fjollën, hej! Kapim ata bimër e një dru, e doja ata kry, dang, dang. Më të përfisit, huj dhe të këthe bjollën. Që ka mërë kje punë kështë? Gjek, a po merësh me to, a o qova e qkyva si farmer ka të blikës, ke copa copa të shkaj. Ka dalë e poshtë farmer, ka dalë argjin, ka dalë më drejem, se së si përpora. Tash është këhë tjetër, tash me gru në bënatje, që bam, ka kaluaj e kë. Ta shë shkuhe dialogut. Po, dialogut e poqës. Qa shtë ja kishim njës në fartë dhe luftës me kërë e dialogut e poqës. Po, lem në vlogës, një qëra i përmoni këtu. Së risha që atje po ndryva me atë argjindë dhe këtu shpi, këshë janë modernizohë. Qa, ki mëri mos ki pina i sen oj argjindë? Jo, la sen s'kesh me pin këtë shpia. Pas, do vërëvnis të prish që aty në vise që që e gjitha. Jo i shola, që atë vërëvnica e prish të është vena jeme, preferu me i shola se kipi se kom e të my. Në shola nuk e kipi. Në të? Hej, më nga më kënin që apë të thëmë. Kabi apa soqin, e hym, aja këmë kështu, papapapapap, si njëve që shna ja isha, havlovi jem. Gjim? Qka? Për gjë për s'këni është mirë shu e më stesit, a? U venën e preferu me ma pas ke pibre zdi që atë kofë kom e të mytë! Gjek! Kom e të mytë! Pa shazumë! Në mërë e nga... Këto e pas ke bë krejtë vë dollë! A ë! Ë të rëke bëks! Ding! Dë bi! Gjojnë levadha atje!
Si si pa të sponsirin vin. Qashtë? Që ja ku bërën serioske. Qek bre. Qek. Qka së regullë. Ju të shërë në bishka së. Së regullë ka ndu këtë ja dina jo. Argjenda asaj kohës këtë në hershit. Nuk o që kjo, diçka s'është në regullë e trendë. Që ka në mjetë me zbut, Gjek? Po të ndru me këto... A, e dhe të ndojnë fërë të roba, dhe na jo atishtë me këtë të kjo i se jo dhëtë me prëveta, me shkendë. Gjek, të din që ku në trendë, që ka në mjetë me zbut. A të va? Që familin... Po në zemë, bre, Gjek? Që që ta shu një apin të stirim? Argjend? O. A të përqen kjo, këngëtorja kjo... Dofi ej? Kusha Dofi? Ja, në këse muzika është në kënga i heq, valoja ty për në bëndje i heq. Në pës gjesën, edhe ove rrinja, aaa, e një me derka të shpije, këshit, kënë një magnetofon me lëshu muzik, e me të këci njeris, kësh, hap, hap, hap. Gjek, mi qëtë përqen e sigur t'jem që kjo është argjenda në të nëntës. Gjek, agresive, t'ash ma mytë, kërë. Po ashtu, ky person është të parë duke goditur rrugës disa kafshë me një stupc. Kanë reaguar edhe organizatat e kafshëve, në fakt, organizatat e huaja për mbrojtjen e kafshëve. Ja, edhe pamjet HD. Ku, ku mjera, onë? Ashe o gjitha me stupc! Por e Gjek, mos kesh që qa aty po kafshëve? Para e shë mos laskuca këtë, e? Po ashtu i njëti person është të parë në lagjën Dardania, në parking duke u apjedhur veturave ventilat e gomave. Ja shikoni pamjet në të cilat duket në qoshe duke urinuar. Ja, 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 që të janë dyre? Janë dyre, valoj, se si jem kënë dy po që ato që pëthat, po për që jem kënë dy pëshu. Allah, pas ke përët këllëmës. Tu, kërëtare, bërët në pas ka orë për të jeshet, ku është taj digidoni që kam për me këtë ju atje. Digi time që është kjo, lypne, lypne, lypne. Lypne se dikone ka rohë, të këthejna. Nga atë gjente. Ustu se në të ranon të ashtë në hamë pak mjek. Përra, pas lajmeve, do të ndëgjojmë këngën më të rejtë të mozikë, sepse nuk për rjetë. Ue, pas ka bukon këtë rjem si hamirja, aftë dhe të me kohë kështë. Ma e mëse ka morë paj migja? Cipë migjë, migjë. E për ty, be. E ka shtin në gjep, ka menu që bresk. Që bre Gjek, si e zot që është e përzish e pishpistash. Ku me gjet atë par pjak të nëzi me i rëtë bogljave, edhe pse ma mirë që ai pjak me bogla, si zot që kjo. O, luja, gjet, he brej din cire, bre. A, ndi kolli muzikat, krej, të tënat që ka. Ej, mërë zot, në tonë kitë familjet ngritun, që e që në vjenë në shpit. Më falje duhet të ju ndërpres për një lajmë blitz, është një lajmë blitz, më falë Zoja Rabë, është kidnapuar aeroplani München Prishtin, pra jemi në lidhje të drejt për drejt me aeroportin të cilë do të në lidhin me pilotin. Apo të gjojmi? Qa për thëtë bre? Po e kam një mesaj për Bobin, pa pa, pa një një kilimetra në urbë, shkika e Djoni, ha ha ha! Kam dija! Kam dhe Djoni, ja! Kam dhe Djoni, mami, shpirti, ma qep! Shemëre, aja t'jem balonje kja këtë thërka, u ludja. Që e ka përmëri këtë?